Faleminderit edhe një herë zoti kryeministër. Koleg, ju lutem. Do me lejoni të bëj detyrën e drejtuesë së seancës, unë ju dëgjova. Nëse doni të jepni drejtim këtij debati që sapo ngritet, ka dy gjëra për të bërë. Të kërkoni ndryshimin e rendit ditës, të të rriqen diskutimet për gjitha pikat e tjera që ka ngelur dhe të aftojmë kuvendin votim. Por nuk është kjo kërkesë, besoj, nga asnjëra palë. Kështu që ju lutem, drejtuesi do të veproj në momentin që do të jemi na të diskutim. Besoj që u e zauruan fjalët dhe nuk ka kuptim më që të vijojmë më tej. Atëherë fjalën e ka zoti Pendavinji, ju lutem, zoti Bardhi, ju dëgjova, ky është një debat pa fund. Më fal, ju ngrieni sikur jeni kryetar i grupit. Ka një kryetar grupi dhe flet vetë, ju lutem tani. Po ju lutem, po çfarë është kjo gjë që ju ngrieni pa fund tani? Po, nuk kalohet fjala dhe nuk e merr vesh drejtuesi. Po ngrihet në këmbë dhe i kërkon drejtuesit po ja delegoj fjalën zotit Bardhi. Nëse është kështu, dakord, ndjes zoti Pendavinji, ju lutem teknikës në kohën që fol kryeministri t'i vjen dispozicion zotit Alibeaj që të bëj komentet e tij më një herë mbas fjalës kryeministit. Edhe do ta mbyllim këtu këtë debat. Dakord. Me qetësi, qetësi. Është më mirë me qetësi se sqarohen të gjitha. Ndjes edhe zotit Pendavinji, miqë është aty. Po, edhe për procedurë dhe për kërkesën të cilën ti sapo e the, mirë do ishte që të na japësh kohën tani. Ta themi këtë punë në kushtet barabarta. Ja, po ja, kaloi zoti Bardhi për kërkesën procedurale. Ka që thjesht është, merri me qetë. Po ç'ke ti tani? Po ti ke frikë për gjigje apo çfarë ke tani? Po frikë ti. Po ç'ke me ta tregoj unë dhe liderin, ta tregoj dhe liderin ti do përgjigje apo jo? Përgjigje do marrësh. Ja ta jep zoti Bardhi. Zoti Bardhi. Në fakt rregulloria është shumë e qartë në atë që thotë. Kryetari i grupit merr fjalën më njëherë mbas kryeministit për të bërë komentet. Tani ju këtë pjesë të rregullores nuk mund ta interpretoni siç mendoni. Personi autorizuar, ku flet rregulloria për autorizime të kësaj natyre? Zoti Bardhi, zoti Alibeaj, se jemi dhe jurist, nuk na lejohen në fakt gabime kaq të rënda. Nëse ju keni ndonjë koment për të bërë si kryetari i grupit, po patjetër, jeni i lutur, jeni i lejuar, keni të drejtën t'i bëni ato koment. Nëse nuk keni, nuk keni. Zoti Bardhi, ju dhash gjithë kohën që kërkuat, ndërryt më shumë se sa një herë për procedurë. U dëgjuan të gjithë, u dëgjuan pro dhe kundër, rregulloria është e qartë, momentin që do të vim, do të ketë një kërkesë dhe për kërkesën do duhet votoj kuvendi. Kaq e thjeshtë është. Zoti Bardhi, ju lutem përfundojeni qëndrimin tuaj. Faleminderit. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, do e kisha përfunduar në fakt. Zoti kryeministër, ne nuk kemi asnjë problem, asnjë, po sigurisht që është ashtu rregulloria dhe drejtuesja e seancës e din, kryetari i grupit ose një përfaqësues i caktuar prej tij merr fjalën në kohë barabart me kryeministrin, thotë rregulloria e kuvendit. Por me sa duket nuk ka rëndësi rregulloria, kanë rëndësi urdhrat që jep kryeministri. Patjetër do flas. Ne nuk kemi asnjë shqetësim se çfarë bëni ju me kandidaturën tonë për avokati popullit. As kemi lypur gjë, as po na falni gjë. Ka një proces kushtetues të zgjedhjes avokatit popullit që kërkon 84 vota. Sipas një tradite të nisur nga Partia Demokratike ku ishte në pushtet, ngritët një komision në Partinë Socialiste, sollët një emër dhe qeverisja atëhere, Partia Demokratike, ju a votoi. Kjo traditë u ruajt, do dalë dhe aty. Të lutem, a e lam që si ndërhyjm në diskutim, apo ti ke status veçantë mund ndërysh. Unë po të sqaroj. Në 2017-ën e ruajtët ju këtë traditë dhe u votua avokati popullit me 84 vota. Edhe në këtë rast, ka zotim publik nga ana juaj që do të votoni kandidatin e propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Ndoshta zoti kryeministër ju nuk jeni informuar, por të dy kryetarët e grupeve kanë pas së bashku me kryetaren dhe zëvendëskryetaren e komisionit ligjeve kanë pasur një proces konsultimi të kandidaturave. Grupi juaj parlamentar ka përjashtuar 6 nga 11 kandidatët që ne kishim propozuar. Nga pjesa e mbetur, si pas dakordësis politike
të arritur në këtë proces konsultimi, është e drejtë e grupit parlamentar të PD-s të sillte emër. Dhe kandidatura që ju përmendni që nuk është avokat i PD-s, nuk ndahen avokatët në PD-s, në PS-s, në X-it apo Y-t. Avokatët marrin përsi për të përfaqësuar çështje të cilit do pas një paragjykim. Kandidatura që ne kemi sjell nuk ishte kandidaturë në listën e përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Megjithatë, është e drejta juaj, as ju nuk ju imponojmë kandidat, as nuk kemi asnjë interes për institucionin e avokatit popullit të suan ku askush këtu për zgjedhjen e avokatit të popullit. Ajo që ne u ankuam është tentativa juaj për të shëndërruar në seksion të Partisë Socialiste gjykatën kushtetuese të Shqipërisë. Teatri që bëri kryeministri duke u përpjekur për ta trajtuar këtë si një gjë që ishte në kokën tonë, një fantazi që nuk ka ndodhur, po ta përsëris, ndoshta e kam bërë pa dijenin tënde, edhe pse ti ke bindja ime është 100% në dijeni, po drejtuesit më të lartë të grupit tënd parlamentar jo vetëm kanë kërkuar votë për Ardian Dvoranin, por kanë angazhuar mafioz dhe oligark, Zamir Mane për shembull, Zamir Mane për shembull, shoku jot, unë, Sarilari, shoku jot. S'të pëlqen kjo, s'të pëlqen kjo, nuk të pëlqen, nuk të pëlqen, ku e ke shembullin, po ta jap shembullin. Po ta jap shembullin. Ky person këtu është quar dhe është intimiduar nga filani. Jo merrni emra në përkoj kot. Ndregon shokët. Mosun e frikos. Oligarkët e tu, mafiosët e tu. Oligarkët e tu, mafiosët e tu. A, i le oligarkët tani, u përqendove te mafiozët. Oligarkët janë normale. Mafiozët është problemi, ë? Mafiozët është problemi, ë? Jep llogaritë se ke angazhuar oligarkët. Mor zotri të qohet personi dhe të thot ju lutem të sas më ka intimiduar filani të qohet ju ju dëgjova ju të qohet në komentet që ka një fyer personale të askujt jo me shpifje të keni bërë nga fillimi në fund një i ke çu ti çet shpifsish je çu ti ja se e ke bindje ti i kam çuar unë se e ke bindje ti ti i ke çu ti për ta shndruar gjykatën kushtetuese në seksion partisë socialiste ju lutem ishani fjalën zotit Bardhi. Zoti Pendavinje e ka fjalën. Po. Pa boll tani. Jo Aren. Këtu që ju dëgjojës, të që dëgjova juve dje, tek sa shanit kolegët tuaj. Dakord? Që që mos të kërkoni këtë gjë nga unë, po kërkoni të vetë përmbajni në këto diskutime. Në regull, ju lutëm mos flisë nga vëndi. Ju lutëm, Zoti Bardhi, keni nga fillimi, deri në këto moment të zhvillimin të kësaj seance, që realisht keni mbritur në pikën që tu ishet e drejta fjales deri në fund të seancës. Ardhi uluni 2 minuta. Por cilët emra që përgjigjem këtu për palaço? Për cilët emra? Jeni palaço cirku. I palaço e jenë gjëndje që jenë gjëndje që avosh shkëtyrën dhe zërin një cirku i njeshrash, akuzash, ashtrimesh dhe fantazish. Këtë turkë. Qartë qetësi e truaj, po s'jam qetëruar, nuk jam qetëruar, nuk jam falashtë si puna jote, që të ruaj qetësi, kur më thonë fjallë pa vërdeta. I kërë, i kërë falashtë, i e
firmu. Një këmëre. Një këmëre të pajna që më Kolegë, rifillojmë seancën, i lutem sekretariatit për procedurat dhe votimet, që në bazë të nenit 65, të marë masën disiplinore të përjashtimin nga seanca plenare të Zotit Bardhi. Po, pa tjetër, zonja Vokshi, mos u shqetësoni, qëndroni aty ku jeni, edhe ju shpesher jeni bërë pjesë të ushqyerjes së konfliktit. Zotit Bardhi, ju lutem lini salën. Lini salën tani bollë, të pruat. Lini salën. Zoti Pendavini. E nderuar, kryetare seancës, Visi. Okej, duke se situata është tensionuar në salën e parlamentit, ka pasur një përplasje verbale mes Gazmend Bardhit dhe Edi Ramës, duke akuzuar Gazmend Bardhi qeverinë dhe Edi Ramën specifikisht për lidhjet e tij me mafinë, por ndalën gjatë dhe tek çështja e Dvoranit, pasi sipas opozitës, majoranca po dëmton që të zgjedh Ardian Dvoranin për kryetarin e gjykatës kushtetuese dhe duhen 84 vota, të cilat fakt majoranca nuk i ka, por sipas opozitës janë duke bërë gjitha makinacionet, gjithë lëvizjet që të shtjetë Dvorani, ai që të shkojë në gjykatën kushtetuese, pa diskutime edhe për avokatin e popullit, emri i cili do të votohet sot në seancë maratonë nisur që prej ditës djeshme, pa dyshim diskutime të jojnë, kryeministri e përsërisë njëherë pati një përplasje të ashpër për verbale me Gazmend Bardhin dhe Enkelet Alibejajn. Okej, do vijoj seanca plenare.